kë emision mbështetet nga Maroki, Marakli lind, Marakli nuk bosh. Na, prej që e kam lehen e kjerit, 2008-ën, jem kom njerë Marakli më BMW-ja, tani Mercedes-a, dikur kryon familje, dhvyn një farë në kombi ven ma shumë. Për mu personalisht, kërë ma kompakt se Saudia, s'ko si kombi, i jeshëm, plus ndesh kompakt, ndesh fëqi, ndesh më pomje, në tana dëshirat t'i plocën, si pas meje, Audi-a RS6-i, edhe që aja më ka përshtypje, por me zgjedh kitë kërë. E kumë pos para këtina dhe modelin C7, ato e kumë mojtë 6-10, se më konë shumë i knaqtë, kur së kumë pos në e farë problemi. Tane e kumë morë kitë modelin e ri, edhe me këto jam që 3 muje kam, jam tepër i knaqtë me zgjedhët. Është viti 2022, 5 i kod 600, është stok, alo ende se kina prek, është 4.000 kubek, mos ka bu fshat 800 Nm i ko. Qa me të tregu për to, është full opcion i ko, e ko armatizimin me ajrë, perfekt për Kosovë, vje këtu, mund është me qu, me ullë, së dush, ushtimin e ko të mirë, se ko tepër, e ko komfort, mund është me regullu, i e me thmi, i e me familje, janë ollë ushtimen, delë me shësni, mund është me alëshu ushtimen. Por ndryshe, mu dëshirat mi plëcën, plëcësht. Para këti e këmë posë RS6-in, C7-in, ato këtë gjë e këmë pasë bu dhe investime, këmë shku ekstra në Berlin e këmë pasë bu, i ka posë dikur në 855, me to këmë morë pjesë, thuje që 4 vite rrenë në Prishtinë, drejkë në Slatin, edhe 3 herë i këmë morë kupat, bile vjetë i këmë morë venin e porë, qëtu që vakt e dënë i kaltë ma zgjerë, Marakli i vërdetë. Po kësmet, projekti është një firme BTM Turbo, është në Gjermoni. Qëtash, si që shkoj, e kemë projektin dikon 945, do t'i bëjt. Edhe, po mojmë i mëtë që do t'dollim gora verës. Tani, ta këqyrëm. Me qëta 5, është pak problemin Kosovë se benzina e asfalti pak dikon 11 tullëta do t'me hitë, që s'ysh, pa problem. Edhe që i ko e ko një peshë, ko gjë bukur të ronë. Në krasim me ato që i kumë posë, po shpresoj që të t'ja rritëm ato farë me fitus. Është zërë se ko loj-loj kategori, po atë farë mundësin të une, sa në aknoq njeve, besoj që i arritëm.
Po me të thonë drejtën, fillim, kërë këmë pas mora qetërën, u konë adrenalina shumë ma e modhe se e ke pas sefte, modeltit, jam sëjsh atë u farë, kërë efektet kirit, e tash, për mu e, është një mendimi jemi. Une, kërë ta mshelli kirën, gjithë këthejna e këshyre një herë, ose kërë të vi, unë befasar shdo herë. Qatë moment që mu kirës sëmë për qenë mu, dije që erkua për me bu një ndryshim. E, për që ata është, për mu, që me thonë, maj miri all-rounder pikejve, është kjo. Targjimet i ka që shë e ki komën. Po, i gro mirë, mërë është mi gro me 12 litra në 100 km, i gro keqë 25 qëkërë. Ajo është qysh tjesh, qysh është veni, qysh është tereni. Dhe po, menimi jam është kur ta blesh kësë kiri, është nuk qyret mu aja so tek, se kja dhije që u maru kja për me mus me këqyrë fort. Me këto 250 njëherë pak shpejt e kom flu se s'kiku edhe është e blokunë në 250. Me ato qirat s'po fullu ma mirë, ato e borda u konë shumë e igrë. Private e kam qito, tani e kam edhe një Tiroc Airline është i Shuqës. E kem një AMG E63S, tani e kem një S500, ma shumë Mercedes-a janë marak, që ta Audi e kem, edhe firmes që i kem, da Ford, da Transit, da...